Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se sot kemi kontrollin e radhës dhe kontrollit që i bëjmë ne gjatë muajve mars, prill, maj është njërë në 5 ditë ose 7 ditë. Edhe sot kemi kontrollin e radhës. Çdo kontroll që bëjmë kontrollojmë bletën nëse ka nevojë për ushqim, për ndonjë sëmundje që mund të ketë, varroa për shembull, ose një problematik tjetër që mund të lindë në mbretëri. Atëherë, duke qenë se po bëjmë kontrollin sot, do shohim edhe në qoftë se bleta do ketë nevojë për shtimin e katit. Siç e dim, domethënë vendosja e katit bëhet kur mbretëria arrin pjellurinë e saj, domethënë mbi 8 korniza. Edhe kjo mbretëri ka arritur pjellurinë e saj në 9 korniza. Do ja tregojmë. Kjo është mbretëresha, e cila ka arritur këtë mbretëri kaq të mrekullueshme. Është për t'u thënë mashallah, sepse është në gjendje të mirë. Tani e rëndësishme është domethënë që kur të bëjmë shtimin e katëve duhet të sigurohemi që mbretëreshat do qëndrojnë poshtë, që do të thotë duhet ta shohim që mbretëresha të jetë një nga kornizat që do qëndrojnë poshtë, që për arsye që mos ta kalojmë lart, sepse siç e dim kati i dytë është gjithmonë për mbledhjen e mjaltit. Kornizat që kalon lart janë kornizat domethënë me ushqim, domethënë 2 kornizat anësore siç e dim dhe kemi thënë edhe në videot e tjera që 2 kornizat e fundit gjithmonë bleta i mban me ushqim. Njëra prej tyre kalohet lart, ndërsa kornizat e tjera që vendosen sipër janë kornizat me pjellje të vulosur ose me pjellje të cilat nuk duan dhe shumë ditë që të dalin. Vazhdojmë të qetësojmë dhe pak me tym. Siç kemi parë deri tani 3 korniza janë me pjellje. Edhe kornizat e 4 është me pjellje, siç mund ta shihni. Edhe kjo kornizë është me pjellje të vulosur. Pra, siç thamë, domethënë sipër vendosen kornizat të cilat kanë pjellje të vulosur. Ndërsa poshtë vendosim korniza të cilat do përdoren për pjellje, se duke qenë se kornizat poshtë domethënë mbretëresha nuk ka vend për të lëshuar larvat e saj, gjithmonë vendosen korniza ose zëvendësohen korniza të cilat mbretëresha mund të hedhin larva mbi të. Duhet të kemi parasysh që kornizat që duhet vendosim për pjelluri duhet të jenë kornizat të mira, jo të vjetra. E lyejm pak me shërbet që bleta të afrohet më shpejt. Siç e shohim, kjo është korniza. Do të jetë e rregullt, që bleta ta përdorin me njëherë për
larvat e saj të reja. Është e rëndësishme që sipër nuk duhet të vendosni korniza, të cilat janë me pjellje nga 1 deri në 5 ditore. E rëndësishme është që kornizat me pjellje që të vendosni sipër të jenë korniza me pjellje të vulosur, gati për të dalë. Siç është kjo në këtë rast. Kjo gjë, domethënë shtimi ka të bëhet dhe për zgjerimin e mbretërisë, se duke qenë se vendosim kornizat me pjellje sipër, bleta zgjerohet, mbretëria, shtohen bletët. Pasi kanë të dyja katet ka larva të cilat do dalin gati për punë. Gjejmë dhe një kornizë tjetër. Si thamë, lyejmë pak me shërbet, e sfërkasim, që bletat fillojnë punën me njëherë. Gjithmonë kornizat që do vendosen, domethënë në katin poshtë duhet të jenë në pozicionin e 3 ose të 4, në të dyja krahët. Nuk mund ta vendosim në fund, pasi bleta gjithmonë në fund vendos ushqim, nuk vendos larva. Bëjmë sistemimin e kornizave, duke u munduar mos t'i vrasim bletët në pozicionet fundore të kornizave. Vendosim dhe kornizën me ushqim. Tani, si që dim, domethënë dhe e kemi thënë ne në çdo kontroll i bëjmë paraprit varroas. Është shumë e rëndësishme që varroa të luftohet në kohën e dur, pasi në temperaturat e larta varroa çiftësohet ose shumohet shumë më shpejt se sa në kohën tani. Kështu që duhet të sigurohemi që bletën duhet ta kemi të pa infektuar ose pa varro gjatë fillimit të saj të punës, pasi nëse bletën e ka varroa në këtë moment, atëherë mbretëresha fillon edhe nuk bën shumë pjelluri, për shkak se varroa, siç kemi thënë dhe në videot e tjera, qëndron sipër kurrizit të bletës dhe fillon i han krahët, derisa e lën pa krah ose e vret. Shiritat, siç kemi thënë, janë shirita me acid oksilik, të cilët nuk janë të dëmshëm për mbretërinë ose mbretëreshën, nuk lënë betje në zjojnë e tyre, edhe janë dhe efikas.
Vendosim shiritat. Shiritat kemi thënë, domethënë vendosen sipas sasia e tyre vendosen sipas numrit rrugëve që ka rrugë të mizës që ka mbretëria. Një shirit për 3 rrugë mizë. Shiritat janë të ndarë në gjysmë, që era aroma që ka acidi oksilik të shpërndahet edhe të luftojnë sa më mirë varratozën. Tani vendosim dhe diafragmën, e cila është shumë e rëndësishme dhe vendoset midis katit parë edhe katit dytë. Vendoset për arsye që mbretëreshat të mos kalojnë në katin e dytë dhe të vendosin larva sipër, pasi e dim që kati i dytë është vetëm për mjalt. Vendosim dhe katin e dytë. Gjithmonë në bismillah. Edhe një pjeskim i lehtë nga bleta, duke treguar dashurinë e saj nëpërmjet piskimit. Tani bëjmë raditjen e kornizave në katin e dytë. Është e rëndësishme që bleta të bëhet renditja e kornizave në katin e dytë, që dhe bleta që është sipër të mos qëndrojnë e ftohtë, qëndrojnë sa më e mbledhur, që punat vazhdojnë, pjelljet të mos ftohen, pjelljet që kemi kaluar sipër në kat dytë. Edhe si fillim ne kemi vendosur që t'i lëm 5 korniza, edhe duke e parë pastaj në kontrollet e ardhshme të fillojmë të zhvillojmë mbretërinë tonë më shumë, duke vendosur, domethënë duke marrë korniza nga kati i parë me pjellje duke i vendosur në katin e dytë. Pra miq, kjo ishte ajo çka ne bëm në kontrollin e radhës në mbretëritë tona. Faleminderit.